Horoskopi për datën 12 dhjetor. Parashikimi për secilën shenjë. Dashi. Sot duhet të jeni të kujdesshëm dhe nuk duhet të merrni vendime të nxituara për asnjë lloj arsye. Nëse keni një lidhje, fatmirësisht nuk do përballeni me probleme serioze. Partneri do jetë edhe më i sjellshëm e do di si t'ju bëjë të ndiheni sa më mirë. Ju beqarët duhet të dini të joshni me elegancë për kujdes. Shmangni shumë seriozët dhe shumë shakaxhinjt. Në punë, mos u nxeni, edhe nëse u ulin meritat, por gjeni mënyrën se si të tregoni vlerat që keni. Në këtë mënyrë do i bëni edhe ziliqarët të pëlqasin. Për financat të mira, duhet të bëni llogari përpara se të shpenzoni, pasi vetëm kështu do shmangni tronditjet. Demi. Sot planetët do t'ju ndihmojë të gjeni qetësinë dhe harmoninë që kaq shumë keni dëshiruar. Nëse jeni në një lidhje, do ndiheni të lumtur dhe krenar për zgjidhjen që keni bërë. Do zbuloni edhe disa detaje mjaft interesante e tërheqëse të partnerit tuaj. Edhe për ju beqarët, dita do jetë e favorshme. Nuk do e keni problem të pranoni çdo ftesë që do t'ju bëhet për kafe. Në punë do jeni shumë të ngarkuar. Kolegët do ju hidhen kundër, por merrni gjërat sa më shtruar. Tregoni më diplomat dhe do i bëni të tjerët të pendohen për gjithçka që ju kanë bërë. Situata financiare do jetë e qëndrueshme. Do keni mundësi të organizoni më mirë paratë. Binjakët. Sot do jeni këngulës e të guximshëm, kështu që asgjë nuk do të jetë e pamundur. Nëse jeni në një lidhje, do jeni të pandashëm nga partneri, të dashuruar si ditën e parë dhe gjithmonë prezent për njëri tjetrin. Një ëndër e hershme do bëhet realitet. Nëse jeni beqar, do jeni sharmant dhe në mbrëmje do keni sukses për të bërë për vete atë që pëlqeni. Në punë duhet të flisni dhe të mbroni tezat tuaja sa herë ju jepet mundësia. Po u treguat frikacak, nuk do fitoni asgjë. Pritet ndryshime pozitive në planin financiar. Yjet do ju mbrojnë dhe do t'ju shtynë të filloni projekte fitimprurëse. Gaforia. Dita sotme do të jetë më pozitive. Nëse keni një lidhje, do hyni në një periudhë të qetë. Marrëdhënia me partnerin do të jetë ngrohtë e mirëqenia do mbizotrojë. Do merrni frymë më lirisht dhe do vendosni në vij gjithçka që ju ka shqetësuar. Secili do ketë meritat e veta e do i shpreh mendimin e tij. Edhe pse nuk do të ketë momente të shumta pasioni, kënaqësi do të jenë të mëdha. Ju beqarët do jeni mjaft tërheqës, por sërish nuk do arrini dot të bëni për vete atë që ju pëlqen. Në punë do dini si të veproni kurdo herë dhe suksesi do të jetë i garantuar. Çdo përpjekje apo sakrificë do t'ju kompensohet. Buxheti nuk ka për të qenë në gjendjen më të mirë të mundshme sepse nuk do arrini dot të vini fresh penzimeve. Luani. Sot do jeni shumë të logjikshëm dhe tolerante, këto cilësi do t'ju ndihmojnë të keni një ambient të ngrohtë në çdo fushë. Nëse jeni në një lidhje, do mobilizoheni për të ruajtur një klim sa më të ngrohtë, do hiqni dorë edhe nga disa vese vetëm për t'ia bërë qefin partnerit. Ju beqarët do jeni euforik e mund të hidhni hapa pa u menduar gjatë. Gjithsesi, gjithçka do dalë për mirë. Në punë do jeni aq të kujdesshëm dhe këmbgulës, saqë do i mahnisni të gjithë me arritjet që do keni. Parat do jenë të mjaftueshme për të kaluar një ditë pa probleme. Virgjëresha. Turbullira të shumta do ketë sot në jetën tuaj. Ju që jeni në një lidhje do mendoni se nuk keni përfituar shumë nga koha e beqarisë, do kërkoni aventura kalimtare. Ju që jeni vetëm do evuani aq shumë këtë situatë sa që do e mbyllni zemrën tuaj. Do dëshpëroheni më shumë edhe nga sa vetë do ta kishit menduar. Në punë, besimi i shumë në vetë vete do t'ju bëjë ta humbisni kthjellësinë e të bëni disa gabime të pafalshme. Tregoni më strikt me menaxhimin e financave që të mos bini në humner. Po luajtët shumë me zjarrin do digjen një keq. Peshorja. Sot planetët do t'ju ndihmojnë të përballoni disa paragjykime që do t'ju bëhen, por shpesh do ndiheni nervoz. Nëse tregoni moralist me personin që keni në krah, çdo gjë do t'ju ecë për mrekulli sot ju të dashuruarve. Nga ana tjetër, po kërkuat gjëra të pamundura do përballeni me zhgënjime. Ju beqarët nuk duhet të mundoheni ta bëni për vete dikë duke e gënjur për gjithçka. E vërteta do dalë një herë në dritë. Në punë, duke besuar shumë tek vetja, nuk do t'ju avini veshin kolegve e do bëni gabimet të një pasnjëshme. Mund të humbisni edhe disa mundësi të mira që nesër do t'ju sjellin më shumë fitime. Në planin financiar do jetë Saturni ai që do t'ju ndihmojë të ruani gjatë gjithë kohës ekuilibrin. Akrepi.
nuk do t'ju pëlqejnë aspekt veprimet që do bëj partneri për të nxitur xhelozinë tuaj. Thuajeni se po luan me nervat tuaja, por merrni masa për të mos lindur debate. Ju beqarët nuk do keni mundësi për takime të reja, por për disa mund të jetë një rikthim i lidhjeve të vjetra. Urani do sjellë ndryshime në jetën profesionale, ndryshime orari, organizimi apo edhe posti. Do t'i arrini objektivat që kishit vënë vetes. Mund t'ju jepen edhe mundësitë e reja për t'i treguar të gjithëve se kush jeni. Falëndikimit të yjeve, fati do t'ju buzëqesh në sektorin e financave. Mund të blini edhe diçka më të shtrenjtë se sa e kishit menduar. Shigjetari. Ditë shumë problematike dhe mbushur me momente të tensionuara do të jetë kjo e sotmja. Nëse jeni në një lidhje, duhet patjetër të bëni edhe lëshime sepse me kokëforci nuk shkohet askund. Orët më delikate do jenë ato të pasdites. Ju beqarët do jeni të lirë si ajri e do bëni çfarë ju thot mendja për momentin. Nuk pritet asgjë me rëndësi. Në punë, Merkuri dhe Jupiteri do t'ju krijojnë kushtet e favorshme për të realizuar planet, por ju nuk do t'i shfrytëzoni sa duhet. Në planin financiar gjithashtu të silleni keq duke e përkeqësuar akoma dhe më shumë situate. Britsjapi. Do keni shumë besim tek vetja gjatë kësaj dite dhe kjo gjë mund të sjellë të mira dhe të këqija. Ju që jeni në një lidhje nuk do i rezistoni dot tundimit dhe mund ta tradhtoni atë që keni në krah. Për momentin nuk do ju duket gabim, por më vonë do e kuptoni kur të përballeni me pasojat. Ju beqarët, sado që të mundoheni, do e keni të vështirë ta gjeni princin tuaj të kaltër. Do mërziteni, por nuk keni çfarë të bëni tjetër veç se të prisni. Në punë duhet i bëni syt katër e nuk duhet të bëni gabime pasi e prorët nuk do të tolerojnë asgjë. Të ardhurat do kenë përmirësime nëse merreni më shumë me menaxhimin e tyre. Ujori. Sot do jeni të gatshëm të keni marrëdhënie të mira me të gjithë ata që ju rrethojnë dhe do kaloni momente shumë të këndshme. Nëse jeni në një lidhje, çdo gjë që keni dashur do t'ju plotësohet. Do jeni më të lirshëm për të folur me partnerin dhe për të shprehur çdo mendim. Ju beqarët nuk do e keni aspekt të vështirë të bëni plane joshje e të arrini të tërhiqni pas vetes atë që do pëlqeni. Në punë, në disa raste ambienti nuk do të jetë i qetë, por me optimizëm dhe këmbgulje gjithçka do ndryshojë. Në planin financiar fati do të jetë në anën tuaj. Do i zgjidhni problemet një nga një e do jeni më të qetë kur të shpenzoni. Peshqit. Ditë përgjithsisht pozitive do të jetë kjo sotmja. Edhe pse do jeni pak sa irrituar sot, ai që keni në krah do të jetë shumë i duruar e do t'ju lërë të shprehni si të doni. Shtoni fjalët e ëmbla dhe përkëdheljet që gjërat të shkojnë mirë. Ju beqarët do hidhni hapa të mëtejshëm me atë që keni kohë që e pëlqeni e mund të ketë edhe zyrtarizime. Edhe në punë, dita do të jetë mbushur me zhvillime pozitive dhe projekte të rëndësishme. Përgatituni për të pasur sukses pa mbarim. Sektori i financave do të jetë shumë i qetë, por mos shpresoni të fitoni ndonjë lotari. As mos u qani sepse ka edhe më keqë.